Një 35 vjeçar u ekzekutua me armëzjarri në një atentat në fshatin Gjoçaj të Peqinit. Albi Bashaliu, i cili përndiqe prej kohësh, u bëprit në qendër të fshatit, teksa ishte duke lëvizur me automjetin e tij. Atentatorët që besohet të ishin të paktën dy, të cilët i zumprit 35 vjeçarit, e zbritën nga makina me të cilën ai lëviste dhe qelluan për vdekje me armëzjarri. Më pas ata hipën sërish në mjetin e tyre për t'u larguar, por nuk e kishin menduar që makina që rezultonte vjedhur në Tiranë nuk do të ndizej. Në këto kushte të detyruar për ta lënë mjetin në vendin e krimit, duke menduar të largohen prej aty sa më shpejt, autorët i vun flakën asaj për të fshehur gjurmët dhe u larguan prej aty me mjetin e 35 vjeçarit, të cilin sapo e kishin vrarë. Autorët pas kryer së krimit i kanë vënë flakën makinës tyre, e cila nuk është ndezur dhe më pas janë larguar me makinën të cilën kishte mbritur në vendin ku u edhe u ekzekutua, duke u larguar në pranjit një rrugë dytësore dhe ndërkohë policia ka ngritur kozbojqet shumë të përgjatë rrugës nacionale dhe në gjitha rrugët lise të fshatit Gjocaj me rrugën kontare Rogozhin, Peqin, Elbasan. Viktima Albi Bashaliu ka qenë arrestuar në vitin 2017 pasi kishte qelluar me automatik mbi dy persona, edhe i vllai i tij Leonard Bashaliu rezultoni përfshirë në një vrasje. Ai u dënua për vrasjen e Ylber Xhahysës, një ngjarje ndodhur në qershor të këtij viti për një konflikt të para 5 viteve, pasi viktima i kishte gërvishtur makinën. Pikërisht kjo ngjarje dyshohet të ketë lidhje me atentatin ndaj 35 vjeçarit, duke i përqendruar hetimet e policisë në pistën e hakmarrjes.